Mirë kemi rikthyer. Operacioni i koduar Tempull i policisë së shtetit ku lëshoi mbi 200 urdhër arreste, vërtet është një këmban alarmi, përsa i përket edhe shitjes së lëndëve narkotike pranë apo shumë pranë ambienteve të shkollave. Një këmban alarmi edhe për futjen në vendin tonë dhe sekuestrimin edhe e disa drograve të reja gelatin. Por Report Televizion ka bërë një investigim në një prej lokaleve të Tiranës se si një lloj droge ere, quajtur ndryshe tullumbacia, pamjet tona janë ekskluzive të grupit ton të xhirimit, shitet lirshëm nëpër lokalet e kryeqytetit dhe konsumohet nga të rinjt e shumt. Ne do të kemi edhe pamjet për t'i parë, më pas do të kemi të ftuar për të bërë edhe një analizë. Kemi marrë gjithashtu jo shohim pra, këto janë në një prej lokaleve të Tiranës, se si droga e re, quajtur tullumbace, sigurohet lehtësisht në baret e kryeqytetit dhe kjo është dhe një kupon tatimor, se sa kushton, janë të rinjt të shumt. Ata cilët shkojnë e kërkojnë kur ulen në lokal dhe e marrin lehtësisht kundrejt një pagese. Madje të mësojnë edhe vetë kamarierët e lokaleve për ata që përdorin për herë të parë. Këto janë pamjet të cilat Report Televizion në këtë investigim sjell tek ju edhe një bisedë pra mes kamarierit dhe porositësit, siç pat edhe faturën, lokalet në kryeqytet në fakt janë mbushur me këtë lloj droge, është një drogë e re që po qarkullon rishtazi në për Shqipëri, sidomos në kryeqytet, dhe është një shqetësim që po bëhet edhe më i madh ndër zonat më të lakmuara të kryeqytetit. Këtë lloj droge, pra që njihet ndryshe si tullumbace, e gjen në pothuajse pjesën më të madhe të lokaleve ku frekuentohet nga shumë të rinj. Duhet theksuar gjithashtu se kjo lloj droge pra po përdoret masivisht nga ana e të rinjve dhe nuk është se kushton shumë. Siç e shikoni dhe në faturë, pra përdoret masivisht nga të rinjt. Pra, 2 tullumbace nga 3.000 lekë vjetra është e përballueshme për të rinjt, cilët po e përdorin, por është vërtet alarmante, sepse është një drogë e re e cila tashmë shitet lirshëm si pas këtyre pamjeve që Report Televizion ka siguruar. Por çfarë është pikërisht kjo substancë e gazit oksid azoti e cila vendoset brenda një tullumbace dhe merret duke e thithur atë? Ne do të diskutojmë me të ftuarit tan, por do të shkojmë të ndjekim edhe një intervistë që me mjekun e njohur toksikolog Alir Drishti që na shpjegon me detaje se çfarë është kjo lloj droge. Karakteristike intoksikacioneve nga kjo substancë është tek fëmijët e vegjël. Kur merret në sasi të mëdha, ai mund shkaktoj dëme që të shkojnë edhe deri në humbjen e jetës. Dëmet kryesore janë ato, domethënë mekanizmi i intoksikimit apo i helmimit me këtë substancë është asfiksia. Pasi kjo substancë shkëput oksigjenit, duke u futur ky lloj elementi në vend të oksigjenit, sigurisht ndodh ajo që është asfiksi, e cila klinikisht në dozat të vogla jep një lloj euforie, një lloj kënaqësie dhe ngjan me një dehje të lehtë nga alkooli, por në sasi pak më të mëdha fillon kemi ulje të presionit të gjakut, kemi çrregullime të ritmit të zemrës, humbje të koshiencës dhe shkon deri në humbje të vedijes, apne dhe koma dhe deri në vdekje në sasi më të mëdha. Nuk duhet të konsideru si diçka si një loj, pasi mund të shfaqe edhe rreziqe të cilat kërcënojnë jetën e përdorusit. Mirë, ndoqëm edhe këtë prononcim të një prej mjekëve toksolog shumë të njohur, Alert Drishti, por i shohim dhe njëherë pamjet ekskluzive të siguruara nga Report Televizion në këtë investigim, se si në për lokalet e kryeqytetit, një drogë e re, e quajtur ndryshe tullumbacia, shitet pra shumë haptasi dhe nuk kushton shumë. Shumë të ri shkojnë dhe ulen dhe përdorin pikërisht këtë lloj droge që njihet me emrin tullumbacia, është një drogë e re e cila ka kyr tashmë dhe po qarkullon tek të rinj, sidomos në për lokalet e kryeqytetit. Bëhet fjalë për një substancë të gazit oksid azoti e cila vendoset brenda një tullumbace dhe merret duke thithur atë.
mund të shkaktoj, si që shpreh edhe mjeku Drishti, eufori, gjendje halucinante dhe relaksim kur thithet, pra në momentin nga tulumbacia. Në Tiran, në fakt, ka një trend të frikshëm. Mirë, për diskutuar për këtë, kam sociologën e njohur Entela Binjaku dhe në linj gjithashtu edhe juristin dhe avokatin Alban Duraj. Përshëndetje Entela, përshëndetje zoti Duraj. Duraj, do ta nis me ju dhe pas me Entelën. Çfarë është kjo lloj droga? Duhet shpallet kjo pra e palishme? Ju i pat pamjet, janë vërtet rënqetëse. Do më thonë, shitet lirshëm të ri që shkojnë atje. Jo, nuk të dëgjoj. Edhe njerë, Duraj, sepse nuk të dëgjoj. Mirë, sa të bëhet gati, Duraj, kalojmë tek Entela Binjaku. Zonja Binjaku e pat, besoj, patja, ne po i transmitojmë prapë këto pamjet. Çfarë po ndodh realisht? Gjë e parë që më pori për shtypje duke parë pamjet, ishte fakti që ky asortiment, se asortiment mund të quaj, për e shoh të stampuar, e shoh pjesë të sistemit fiskalizimit, është në faturë. Do me thënë që këtu ti kupton që ka diçka që nuk është në regull. Më pas, kalon të elementi i dytë që është përdorimi masiv, së treti kalon të elementi i dëmit që kryon një substancë e ndaluar në trupin e të rinjve, dhe së fundmi shqetësohesh për shkallën e përhapjes së këtyre substancave të ndaluara tek të rinjt tan, tek të rinjt urban veçanërisht, që frekuentojnë kryesisht jetën e vrullshme të natës, pra tek të rinjt të cilët në një farë mënyrë gëzojnë një farë statusi relativisht qëndrueshëm ekonomik ose të në atë shkallë që janë në gjendje të përballojnë jetën e shtrenjtë të lokaleve të bllokut ose të lokaleve të qendrës së Tiranës, ku bashkë me elementët e tjerë ofrohet ose kanë mundësin të marrin edhe një substancë të tillë, të cilën të them të drejtën vetëm kur e dëgjon të shpjeguar se çfarë përmban, domethënë të fillon ankthit, kap shqetësimi. Edhe kushton edhe shumë pak, nuk është se atje për shkakun shkojnë vetëm këta që kanë mundësi ekonomike, kushton shumë pak. Pikërisht. Mendoj që në këto jetë urbane dhe në këto të rinjë urban, ka nga të gjithë. Ka edhe nga ata që kanë një farë ekonomie, sepse nuk dalin fukarejnët, njerëzit pa lekë, e kanë të vështirë të mendojnë, të argëtohen në lokalet e natës. Po ashtu krahas tyre, janë edhe ata që mund të sigurojnë me të ardhurat të vogla një substancë që përsëri shkon në dëmin e tyre. Cilët janë faktorët në gjykimin tuaj? Pse këta të rinj, pse këta të rinj shkojnë dhe përdorin pikërisht këto substanca? Operacioni Tempulli, për shembull, arrestimi i mbi 200 personave, cilët shisnin lëndë narkotike pranë shkollave, ishte vërtet është për të vënë duart në kokë. Pra, çfarë shoqërie, çfarë të rinjsh dhe shoqërie ne po rrisim? Cilët janë faktorët? Çfarë duhet bëj familja? Çfarë duhet bëjmë ne? Mendoj që ka shumë arsye për këto. Në njërin krah qëndrojnë arsyet e lidhura ngushtësisht me moshën, ku impulsiviteti, nevoja për argëtim, nevoja për të ndjerë më mirë, dëshira për të argëtuar, për të provuar gjëra të reja, kurioziteti janë njëri krah, dhe krahu tjetër është lirshmëria qasja ndaj këtyre substancave që nuk është as pak e vështirë dhe ku mjafton një koshëri e vogël, një nxitje nga grupi ku je pjesë, një boshllok i momentit, një para aty për aty që mund të bëjë të mundur të asigurosh dhe edhe kjo substancë ose këto substanca gjendën në dorën e gjithsecilit. Dhe nga ana tjetër mendoj që si një shoqëri me boshllëqe të mëdha, të rinj me mungesa të mëdha, ndonjëherë ka nevojë për këtë realitetin paralel që ta krijojnë në këto substanca që ndezin në mendjen e gjithsecilit emocione, impulse, gjendje për cilat ka nevojë dhe që ju shërbejnë për të përmbushur pikërisht këto boshllëqe. Okej. Mirë, më është bashkuar dhe Orges Hysena, drejtori një prej qendrave të rehabilitimit në kryeqytet ndaj lëndëve narkotike. Hysena, përshëndetje. Përshëndetje, Mister Gjeta. Faleminderit për kohën. Ju i pas këto pamje. Për shembull, ju keni një eksperiencë në trajtimin për sa i të
trajtim të rehabilitimi i personave që kanë varësi ndaj lëndëve narkotike. Këto lloj drogash të reja, tullumbacia apo dhe ato lloj gelatinoze që përmendi dhe ministri i Brendshëm që për herë të parë ne po i hasim thaj në operacione policisë. Ju i keni ndeshur në punën tuaj? Absolutisht po, ne jemi gati çdo ditë në teren, edhe pse një pjesë e madhe fokusi që ne kemi është në qendrën e rehabilitimit, është ndryshimi i jetës, transformimi, domethënë është një proces shumë i gjatë. Në fakt ne jetojmë në kohën ku drogat e reja po dalin, po shpiken, edhe është një lloj evolucioni apo revolucioni dhe mes drograve. Kështu që në fakt i kanë dhënë emërtime të tilla, por fenomene të tilla jo vetëm këtu, po kudo aktualisht në rajon, në Europë, edhe në Amerikë, është duke shkaktuar një tmerr, sidomos mes adoleshentëve. Dhe kjo është e frikshme. Prej sa kohësh i keni ndeshur ju për shembull këto lloj drogash të reja në vendin tonë? Po themi 2-3 vitet e fundit janë gjithmonë, domethënë Shqipëria gjithmonë është e hapur, është ekspozuar ndaj si çdo vend tjetër në rajon. Ne nuk jemi në ishu. Edhe në fakt po çfarë është më e frikshme është më të ekspozuar janë kryesisht, jemi duke folur për adoleshentët. Edhe një fakt që na e vërteton këtë është që të gjithë individët që marrin trajtim në qendrën tonë janë në atë trajtim terapeutik, ne shohim që ata kanë filluar eksperimentimet e tyre ndoshta jo me tullumbacin, po me diçka tjetër, pra, në moshën 12 deri në 14 vjeç. Kjo është alarmante, që në moshën 12 deri në 14 vjeç që kanë nisur? Po. Aty kanë filluar eksperimentet e para. Çfarë lloj drogash? Hashash, kush është kryesori apo këto drogat e reja që janë futur siç thatë ju 4 vitet e fundit? Prevalon sërish marijuana, hashashi, domethënë edhe mbetemi tek 60% e individëve që hynë dhe provojnë, eksperimentojnë me drogat, e fillojnë me to. Po paradhoma tyre mund të them që është edhe duhani, është edhe vape, është edhe të gjitha këto që janë sot jetojnë atë kohën e fëmijëve që thonë pse jo, ta kemë edhe këtë. Edhe prindërit që janë më të pandërgjeshëm për momentin, për se çfarë po ndodh me fëmijën e tyre. Janë deri diku na rezulton që janë neglizhent dhe nuk kalojnë kohë cilësore me fëmijën dhe janë neglizhent ndaj ndryshimeve të ndryshme që mund të ndodhin tek jeta e fëmijës. Ndërkohë kemi dhe juristin Alban Duraj. E kam tani. Duraj, pyetja është shumë e thjeshtë. Kjo lloj pra kjo tullumbacia, kjo lloj droge re, a duhet të ndalohet? Dhe pse s'është ndaluar ose si e ka legjislacioni? Patjetër, dhe mendoj që në këndvështrimin tim e kemi bazën ligjore ku kjo drog të ndalohet apo kjo substancë e cila është gjetur në një forum të kamufluar në mënyrë që të tregtohet nga tregtarët apo nga organizata kriminale të cilat kanë interes për tregtimin, për prodhimin dhe për shitjen e këtyre substancave të cilat janë të dëmshme, por edhe për shkak të ligjit që kemi ne për lëndët narkotike dhe ato psikotrope, dhe po të shikojmë përbërja tyre është një përbërje ndaluar, është ndaluar kjo lloj. Është ndaluar pavarësisht se kamuflimi apo mënyra se si kjo tregtohet me tollëmbace, me shisha apo mënyra të tjera nga persona të cilët janë të interesuar. Pse përdoret edhe tek këto shishat përdoret? Po pa tjetër ne kemi parë me qindra raste ku aksionet policisë në zona le të themi të frekuentuara nga të rinj kanë bërë aksione lidhur me ndalimin e këtyre ambienteve të cilat tregtonin këto lëndë narkotike. Dhe ajo çka unë dua t'i bëj apel forcave të policisë apo edhe prokurorisë është që të nisi sa një orë më parë aksionin ndaj këtyre vendeve. Ju e pa që ishe dhe me faturë tatimore. Narkotike të shumë e dëmshme për fëmijët, pra ne kemi fëmijët të pa kontroluar, do më qytetarët janë të angazhuar me punë, me probleme të ndryshme familjare apo me çështje tjera, ndërko që fëmijët janë të pa kontroluar dhe frekuentojnë me shoqërin të lokale. Dhe konkretisht, dua të citoj nenin 283,
paragrafi A i cili sankcionon që importimi, eksportimi, tranzitimi dhe tregtimi në kundërshtim me ligjin i substancave narkotike ose psikotrope, si dhe i farave të bimëve narkotike dënohet me burgim nga 7 deri në 15 vite burg. Pra këtu nuk kemi në rastet kur ne pra, kemi një medikament. Pra për këto raste ka hapësirë ligjore sipas ligjit. Është patjetër që ka hapësirë ligjore dhe ligji i lejon këto lënd me përbërje narkotike apo psikotrope në momentin që ka një recet nga mjeku apo nga doktori. Pra për një sëmundje apo për një tjetër to përdoren, po jo të përdoren nga të rinë në mënyrë të pakontrolluar dhe të shiten për qëllime përfitimi dhe qëllime biznesi. Okej, okay. A është mjaftueshme apo duhet bërë ndërhyrje në kodin penal? Mendoj që këtu ka edhe struktura shtetërore të cilat kanë interes për mënyrën se si tregtohet apo kamuflohet shitja e këtyre substancave dhe mendoj që këtu jemi në të njëjtat trase ashtu sikur se janë disa qendra masazhi të cilat le të themi kamuflohen si qendra masazhi dhe mande janë le të themi qendra të ushtrimit të prostitucionit në mënyrë të palishme. Pra, kjo është diçka shumë alarmante dhe më vjen mirë që ju si televizion e keni kapur të situatë dhe duhet që shteti të ndërhyjë një orë më parë për le të themi ndalimin e këtyre substancave shumë të dëmshme për jetën dhe shëndetin e të rinjve dhe të qytetarëve. Mm-hmm. Okej, okay. Hysenaj, sa është numri në qendrën tuaj i personave, çfarë grup moshash janë? Po, qendra jonë është me kapacitet, duke qenë një qendër, një organizat, jo fitimtuese, është me kapacitet ulët, ne kemi jo më shumë se sa 10 shtretër për gjithë Shqipërinë. E aktualisht në këtë javë ne kemi nisur me 7 individ, por brenda fundit javës do të kemi 10 përfitues në program. Aktualisht ne pranojmë individ vetëm mbi 18 vjeç, pra 18 e lart, pavarësisht se nga vijnë, sa shkolluar janë apo se janë familjar apo jo. Por kemi pasur dhe raste përjashtimosh kemi pranuar edhe individ poshtë moshës 18. Po çfarë thonë, pra në momentin çfarë moshe në varësi? Edhe poshtë moshës 18 kemi pranuar, madje kanë përfunduar dhe shkollën e mesme pa ndërprerje në programin tonë, mësues kanë ardhur në bazë të një marrëveshje që kemi bërë me drejtorin arsimor në Tiranë. Mm-hmm. Jo, dua të kuptoj për shkakun në çfarë moshe arrihet varësia, prandaj të pyesja. Prandaj të pyeta, këta 9-18 vjeç, çfarë moshe kanë pasur? Varësia fillon nëse një individ ka përdorur 3, 4 apo 5 herë në mënyrë të vazhdueshme dhe ciklike, ai kthehet në një varkës, ai kthehet në një person, një individ i cili nuk rrit dot pa të. Dhe ne kemi parë që, domethënë edhe 15 apo 16 vjeçar, individ të cilët jo vetëm që nuk rrin dot, por bëjnë gati gjithçka për të pasur të paktën një dozë në ditë apo dy doza për të ndjerë normal. Sa i duhet reabilitimi të reabilitohet, pastaj sa duhet kohë apo? Diku gjatë programit i divide që janë në përfitues tek ne i themi që duhet gjithë tjera. Por cikli që ne kemi për t'i lënë hapësirë, sepse ne shtretërit i kemi të shtrejnë e thënë në një fjalë të tillë, është 12 gjerë në 18 muaj. E kuptoj, Hysenaj, po... Për të nisur një cikl të ri, jetë i duhet të paktën 12 muaj për të ndryshuar të cikl të ti, për të kryer barierën e varfës. Hysenaj, i tjetër pyetje është për të, ne të arrim edhe të kuptojmë edhe më tepër, edhe më shumë, ajo që mua më intereson është, për shkakun, në dëshmitë që ata u japin juve, çfarë thon, ku i sigurojnë këto lëndë narkotike, kur janë bërë të varur nga ato? Sepse alarmi është dhënë për shkollat së fundi me atë operacion që ne kemi ndjekur, por po shohim edhe në lokale nga pamjet tona ekskluzive. E drejtë. Gjë rasti së pari të përgëzoi aksionin e madh të policisë, domethënë është një aksion i mirë pritur, është i shumë pritur dhe duhet të vazhdojë. Ne së fundi jemi në muajin që ne e quajmë si qendër muaj i ri për të rritjes shtatori, domethënë ku ne sensibilizojmë, flasim me nxënës shkollash. Së fundi kemi pasur një aktivitet me fëmijë, prindërit të cilë, dhe pak njëri prind është duke vuajtur dënimin e një nga JPG-t e Shqipërisë, një nga burgjet e Shqipërisë. Dhe në një bisedë të hapur mes tyre dhe përfituesve në programin tonë, na rezulton që të gjithë ata njohin individ, njohin fëmijë në shkollat 9 vjeçare,
të cilët janë drejt pas drejtit të prekur vartës apo edhe shpërndarës në brenda institucionit të arsimit fillor, po themi në të shkollën ndjesare. Dhe ky është një sinjal alarmi në një nga studimet që është bërë, jo të mirëfill, por që ekziston në websajtin e Ministrisë të Shëndetësisë, pitet që një në dy adoleshentë kanë eksperimentuar me drograt gjatë adoleshencës së tyre. Por kur ata fillojnë eksperimentimin, ne na rezulton që disa prej tyre, kur ja ndjejnë lezetin ose shihen, ata edhe vazhdojnë të eksperimentojnë parë ditur që janë duke shkuar në rrugën e varkut. Jusena, unë të falenderoj. Falenderoj dhe Durajnë për të mbyllur 30 sekonda se jam në fund, po mpret kolegja Besmira Peluche me emisionin e saj, me Entela Binjakun. Binjaku, çfarë duhet të bëj shkurt familja dhe sidomos trupa mësimore? Sepse kjo që ka ndodhur tashmë. Operacioni na tregoi që të gjithë duhet t'i vëmë gishtin kokës. Mendoj që familja të jetë e vëmendshme, të jetë vigjilente, të jetë gjithmonë e pranishme, edhe aty ku nuk e ka mundësin të krijoj mundësi që të jetë pranë mirëritjes së fëmijës, sidomos kur ai është në fillim të adoleshencës vet, dhe sa i takon në trupës mësimore, mendoj që është në detyrimin e tyre të kenë 100% të vëmendjes tek nxënësit me të cilët punojnë, tek shkolla ku janë pjesë, dhe të mos kenë të informohen dhe vetë më shumë, sepse shpeshherë mund të ndodhë që dhe mësuesit nuk e njohin fare atë që po kalojnë vetë nxënësit e tyre, dhe të kenë kurajo të kërkojnë edhe vetë mësuesit më shumë mbështetje për punën e tyre të përditshme, të cilën ne e dimë që është tejet e vështirë. E qartë. Binjaku, unë të falenderoj shumë për kohën, falenderoj edhe Durajnë, edhe zotin Jusenajt. Ju premtoj do të vazhdojmë këtë diskutim, sepse është vërtet alarmant, sepse dhe minutat ishit të pamjaftueshme. Faleminderit. Mirë, ne kemi mbritur në fund, pas pak është kolegja Besmira Peluche.